buzëqeshje dhe vetëm buzëqeshje për të krijuar një ndjesi ndryshe. Kjo është dhurata që u kanë bërë lezhjanëve, fëmijët e klasës së 4 të shkollës Besëlidhja. Ata kanë përgatitur shporta me pergamena ku shkruhej vetëm për buzëqeshjen, aktiviteti që është diçka e re për këtë qytet. Kishte kuriozitetin e kalimtarëve, drejtuesve të institucioneve dhe patjetër ndryshim fytyre për shumë nga ata që morën mesazhet e tilla. Por çfarë mendojnë këta fëmijë për buzëqeshjen dhe si e shprehin ata? Po si ti si do buzëqesh, po unë buzëqesh duke shumë e kënaqur, domethënë. Dita e buzëqeshjes është për ne një ditë që kemi çifti gëzojmë të gjithë. Mundohemi që t'i bëjmë të lumtur edhe për një moment të vogël. Duhet të buzëqeshni sepse ja bën jetën më të bukur. Unë jam shumë e lumtur sot. Një ndër mesazh që di unë për buzëqeshjen është: një buzëqeshje është ilaç për çdo mërzi. Mos lejo askund të ta prish buzëqeshjen. Dita buzëqeshjes është ndër ditët më të bukura në botë, sepse është edhe dita botërore e librit të fëmijëve. Dhe vetëm buzëqeshni. Na thuaj një mesazh buzëqeshjes.